Për të diskutuar më shumë rreth ecurisë së Maqedonisë së Veriut drejt konferencës së parë ndërqeveritare që shënon dhe nisjen zyrtare të bisedimeve për anëtarësim në Bashkimin Evropian, do të lidhemi me korrespondenten tonë në Maqedoninë e Veriut, Ferikan Iliazi. Ferikan, mirëmëngjes. Çfarë po ndodh me Maqedoninë dhe Bullgarinë? Është e çuditshme që në një moment aq kyç për Maqedoninë e Veriut, për integrimet e saj, del një dokument i ri siç është ai i Bullgarisë, i cili edhe pse deri tani pas marrëveshjes që u bë me dy shteteve është deklaruar se nuk do ta pengojë rrugtimin e Maqedonisë së Veriut drejt të Bashkimit Evropian, tani ndodhe kundërta dhe madje ia cënon edhe identitetin, gjuhën, dhe kjo do të jetë dukshëm një barrierë gjatë këtij procesi dhe për këtë çkaq edhe po kërkohen modalitete. Besoj keni vërejtur që është një farë ofanzive diplomatike e zyrtarëve të Maqedonisë së Veriut, duke nisur nga krye diplomati, pra zëvendës kryeministri për çështje evropiane Nikola Dimitrov, i cili po bën takime të shumta me zyrtarët lartë të Bashkimit Evropian në tentativë për të ndryshuar mendimin eventual lidhur me nisjen e negociatave të Maqedonisë së Veriut për antarësim në Bashkimin Evropian. Për shkak se ende nuk është miratuar korniza për negociata, atër ka me të drejtë Maqedonia e Veriut ka frikë që mund ketë ndikim Bulgaria që ta pengoj Maqedoninë e Veriut për të nisë negociatat për antarësim, dhe për këtë shkak edhe po bëhen këto takime për të lobuar tek zyrtarët e Bashkimit Evropian për t'u dëshmuar të kundërtën se Maqedonia e Veriut është e gatshme për të hyrë në Bashkimin Evropian, për të nisur negociatat dhe se nuk përbën ndonjë rrezik për asnjë shtet fqinj, ashtu siç ka pretenduar Bullgaria, pra se është një vend i cili flet gjuhë bullgare ose që nuk ka identitet, që është një popull artificial. Për këtë shkak të duhet të shohim se si do të vendosin sigurisht shtetet e vendit e Evropës, por sigurisht që shohim mesazhet mira të paktën nga zyrtarët e tjerë se Maqedonia e Veriut e ka merituar vendin në kuadër të shteteve tjera të Bashkimit Evropian, edhe pse është herët për një gjë të tillë, por të paktën ka merituar të nisë negociatat, dhe se nëse ata kanë mesazhe pozitive për Maqedoninë e Veriut, besoj që edhe kjo pengesë me Bullgarinë do të tejkalohet disi me dialog. Të paktën ministri gjerman për Evropën ka thënë që Bullgaria nuk duhet të vendosë kushtet të tilla, në fakt asnjë shtet i Bashkimit Evropian nuk mund të vendosë kushtet të tilla për shkak se sigurisht që nuk janë demokratike. Po, a ka patur përpjekje të paktën publike për takime mes zyrtarëve të Maqedonisë dhe të Bullgarisë, Ferikan? Edhe një herë më falë, Esmeralda, pjesën e parë nuk e dëgjova. Problem. A ka patur të paktën publike, se ne nuk i dimë ato çfarë zhvillohen underground mes zyrtarëve të Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë? Kam problem, më fal, lutem vetëm edhe një herë. Nuk ka asnjë problem. Mirë, Ferikan, faleminderit shumë për raportimin. Do të kemi në takimet e ardhshme për të diskutuar më gjerësisht për këtë çështje. Faleminderit.